Në këtë pjesë të parë të programit do ndalemi tek Berati Open Air, me sa duket fluturimi ka rikthyer buzëqeshjen e qytetit të 1001 dritare dhe jemi sot me Xhorathan Islamin. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Disa ditë lam të shlodheshe nga gjithë ajo përvoj, po për të kuptuar pak dhe emocionet. Këtë herë një garë e vështirë. Ishte me të vërtet Berati këtë vit ishte një garë shumë e vështirë, shumë impenjuese për vetë faktin që ishte gara e parë në fakt për këtë sezon, duke kthyer të gjithë pilotët në një pushim i gjatë dimëror. Dhe u kthyen për të garuar me Beratin si atë që starton gjithë sezonin e rit garave kombëtare dhe ndërkombëtare. Ishte një garë që me të vërtet u arrit maksimumi i kësaj gare, u arrit numri maksimal i raundeve, u bën 8 raunde fluturimesh ku 45 pilot nga vendet ndryshme të rajonit dhe të botës erdhën dhe garuan në qytetin e mrekullueshëm të Beratit. Dhe sigurisht që ajo që është kryesorja është që të gjithë ikën me shijet më të mira nga një garë fantastike, nga një qytet shumë mikpritës dhe sigurisht që do kthehen prapë në Berati Open Air për vitet e tjera. Ishte koha sfiduese, ne e shijuam të paktën nga pamjet, një kohë fantastike. Koha ishte mrekullueshme, ishte diell, ishte ngrohtë, por për sa i përket anës teknike të garës, Berati gjithmonë është një nga ato vendet që ne i quajm si një vend shumë të vështirë, pra me të vërtetë sfidues për sa i përket rezultateve dhe pikët që ti do të marrësh në këtë garë. Përse është sfidues? Vetë disiplina jonë është disiplina e precizionit, pra ti duhet ulesh në një pikë. Në këtë gjë duhet ta bësh në 8 raunde fluturimesh dhe që të urish në këtë pikë ti duhet normalisht llogarisësh çdo rrymëre, çdo turbulencë që do hasësh, të manovrosh dhe të shkosh deri në pikën 0 dhe që ta bësh këtë gjë normalisht në rast se ti po fluturon nëpër vende ku ka shumë rryma të ndryshme që ndikojnë në mikroklimën e vendit. Është shumë herë më vështirë. Kjo gjë ndodh edhe në Berat, për shkak se është një vend që ka lumin afër, ka gurin e qytetit afër dhe ka kodrën shumë afër vendit uljes. Është një vend shumë i vështirë për të bërë rezultate të mira dhe gjatë gjithë garës pati surpriza. Renditja e garës ndryshonte nga raundi në raund dhe ishte me të vërtet një garë shumë e bukur dhe mbi të gjitha e luftuar nga të gjithë. Por pati 3 kampion. Po, sigurisht 3. Të herë Xhorathan nuk të pamë më parë. Të herë mbyllaj 3. Çfarë ndodhi? Të herë mbyllaj 3. Syri keq apo? Normalisht është një garë që kërkon shumë stërvitje dhe unë erdha nga një dimër që nuk u stërvita shumë, them drejtën, kohët e fundit kam pasur disa impenjime dhe nuk më ka lënë shumë që të fokusohem tek stërvitja. Por megjithatë javën përpara garës sigurisht isha në Berat duke u stërvitur. Arrita të përfundoj treti, sigurisht që me këtë konkurrencë të edhe podiumi është një rezultat i kënaqshëm për mua, sigurisht që synimi im është gjithmonë vendi i parë, por shpresoj. Po këtë herë vendi i parë ishte kampioni i botës. Ishte numri 1 i botës për moment. Që sfida ka qenë goxha e vështirë. Është në Slovenia, ai është një mik në fakt i jo vetëm i Beratit, por i gjithë kampionatit shqiptar, sepse vjen në çdo etapë kampionatit shqiptar. Sepse realisht i pëlqen organizimet tona, i pëlqen qytetet tona kaq të bukura dhe mikpritëse. Dhe edhe këtë herë ishte pjesëmarrës në Berat ku arriti ta fitoi. Që le ta marri vendin e parë për sa kohë ka fituar. Sipas vështirësisë, Berati nga cili qytet ndihet? Atëherë, nëse do të ndaj tre etapat e kampionatit shqiptar që kemi ne këtë paktën këto 2 vitet e fundit, janë Berati Open Air, Giro Open Air dhe Albania Open që është në Vlorë. Si pas vështirësisë teknike të garës, Berati është më i vështiri, e dyta është Gjirokastra dhe e treta është Vlora. Vlora është vendi më i thjeshtë, por është vendi me pjesëmarrjen më të lartë dhe me konkurrencën më të lartë, sepse në Vlorë që të nxjerrësh një rezultat të mirë është shumë e thjeshtë. Dhe normalisht të gjithë pilotët e kanë këtë potencial që të nxjerrin rezultate të mira në Vlorë dhe lufta bëhet me shumë pak centimetra, me 1 ose 2 centimetra. Por nga krau tjetër që të ulesh në Berat në Shënjesër është shumë herë më vështirë se sa në Vlorë. Por nga Gjirokastra kemi lajm të mirë këtë herë më. Po, Gjirokastra na ka bërë të lumtur në fakt, erdhi lajmi para 10 ditësh, që 2 javësh, Gjirokastra do të mbajë në 2024-ën kampionatin evropian, që është eventi më i madh i fluturimeve të lira në të gjithë botën për 2024-ën. Kështu që çdo pilot i fluturimeve paragliding që ushtron disiplinën e precizionit, Gjirokastrën e ka si objektivin dhe gjën më të rëndësishme të 2024-s. Nga e gjithë bota. Dhe kjo është padyshim një lajm i madh, një sukses i madh dhe një sukses i radhës i Federatës Aeronautikës Shqiptare,
që me krijimin e këtyre. Por nuk është vetëm një fitore për llojin e sportit, por edhe për vetë Shqipërinë, për gjirokastër, për turizmin, sigurisht, sepse është, shiko, në vetëm ato ditë të garës, janë 13 ditë gare, në gjirokastër do vinë 130 garues, vetëm garues. Përfshirë këtu edhe ekipet, stafin teknik të çdo ekipi që vjen. Pra, Gjirokastra do kthehet në mikpritjen e shumë individëve që përveç sportit vinë edhe për turizëm, por rast se janë të kënaqur nga Gjirokastra do vinë edhe vitin tjetër dhe vitin tjetër, siç ne shikojmë që po ndodh me Vlorën tani që pasi u bë botrorin 2017, unë marr mesazhe nga miqtë e mi pilotë që kanë ardhur për herë të parë në botror dhe që vazhdojnë vinë kësaj radhe edhe me familjet e tyre për të kaluar pushimet në Vlorë, sepse realisht u kënaqen dhe e pëlqyen Vlorën. Dhe në kalendarin kulturor, në kalendarin tuaj të këtij viti të aktiviteteve, ku ndalemi tjetër? Atëherë, e fillojmë siç nis me Beratin, më pas mas Beratit është eventi më i madh i fluturimeve tek ne që është Albania Open në Vlorë. Këtë vit presim një rekord pjesëmarrësish, ka pasur një kërkesë shumë të madhe që në momentin që u publikua u hap regjistrimi online për të gjithë pilotët pjesëmarrës. Besoj që do jemi diku tek 120 pilotë pjesëmarrës nga gjithë bota. Edhe nga vende shumë të largëta që vinë për herë të parë në Shqipëri, si Kuba, si ndoshta Nigeria, dhe me të vërtetë që jam shumë i lumtur që Shqipëria është një nga ato vendet që më duhet ta them këtë gjë, jemi nga ato vendet që organizojmë garat më të mira dhe më të bukura në botë. Po sfiduese çfarë e bën për këta konkurrent të huaj, kampion të huaj? Atëherë normalisht Berati si e gjen terrenin e është shumë interesante, sepse Berati është një stërvitje e madhe për kudo. Kjo është arsyeja pse vendi i parë i botës që dhe fitoi vjen gjithmonë në Berat. Dhe kësa radhe më tha që unë do vi dhe për të stërvitur në Berat, për vetë nga vështirësia që ka vëndi ulljes në Berat. Dhe normalisht kjo gjë të ndihmon dhe të stërvit që ti jesh akoma dhe më i aftë për të ardhmen. Përsa i përket garës së Vlorës, gara Vlorës për vetë faktin që ka kaq shumë vite që organizohet, ka një shkëthyer një traditë, do të thotë që në Vlorë vinë gjithmonë pilotët më të mirë në renditjen botërore. Dhe kjo gjë shtyn edhe pilotët e tjerë që janë pjesëmarrës, për arsye se nëse do arrin që të kenë një rezultat mirë në Vlorë, ato do ndihmoj automatikisht shumë në listën e renditjes botërore. Kështu që Vlora është një nga ato objektiva që çdo pilot në të gjithë botën, nëse pretendon që të ketë një renditje të mirë botërore, duhet vi patjetër. Mirë, jemi dhe sfidues i terren për këta kampion të huaj, po kemi sportistë të rinj shqiptar në këtë disiplinë, çfarë po ndodh? Ka interes kemi, u shkuar? Kemi interes, shikoj janë disa djem që me pasion shumë të madh po stërviten, po ndjekin garat dhe jam i sigur që pas disa kohës do kemi rezultate edhe nga këta djem. Janë djemt që e ka nisur që me mua pak a shumë fluturimin që janë duke u pjekur nga momenti në moment, sepse është me vërtet një disiplinë dhe një sport që kërkon eksperiencë. Dhe eksperienca është ajo që të bën që të jesh akoma dhe më me rezultate më të mira, pra. Por përsa i përket interesit të rinjve, shikoj që është një interes në rritje. Figurat e reja që janë bërë pjesë e kampionatit kanë një interes që po vazhdon dhe është në rritje. Kështu që thjesht është çështje kohe derisa të kemi rezultate. Sa kohë na duhet në thonjza ta pjekim një kampion? Shiko, ta pjekësh një kampion, ndoshta do doj shumë kohë. Sa kohë është dashur për ty? Pavarësisht trashëgimisë në familje. Ndoshta në kampionatin shqiptar kam arritur të shkëlqej shumë shpejt, ndoshta edhe që ishte që vitin e dytë kur arrita ta fitoja, por për sa i përket arenës ndërkombëtare, aq më tepër në nivelin e precizionit që kanë arritur pilotët në gjithë botën tani që flasim, do duhet të paktën po themi 4 vite, 5 vite. Patjetër sepse ti duhet formos një eksperiencë, një background, sepse nuk të mjafton vetëm talenti. Duhet punë e madhe dhe patjetër një eksperiencë e madhe, një bagazh që ti ke nga garat e mëparshme që ti shfrytëzosh për të shpallur kampion. Çfarë këshille do u jepje këtyre të rinj që ndoshta nga pasioni janë dhe të nxituar për të mbërritur? Është shumë e rëndësishme, unë ja them gjithmonë në sportin ton, po për sa i përket edhe disiplinës precizionit, është shumë e rëndësishme që asnjëherë të mos nxitosh në këtë sport. Gjithmonë ta marrësh shkall-shkall për sigurinë tënde dhe mbi të gjitha për të avancuar më shpejt. Pra, në momentin që ti i merr gradualisht gjërat, formohesh më mirë dhe nuk ke nevojë që pas disa kohësh të rikthehesh prapë atyre gjërave të para. Kështu që ta marrin sa më shtruar, të formojnë eksperiencën e dur dhe ajo që është kryesorja, të stërviten mundësisht për ditë.
Këshilla më e mirë që t'ka dhënë Alketi, nëse e mban mend. Është, shiko, ka shumë këshilla, por normalisht të ndjekësh pasionin edhe kur them ta ndjekësh pasionin, ta ndjekësh çdo ngjes kur hap syt pasionin. Kjo është e rëndësishme. Edhe ne shpresojmë shumë që ta bëjnë edhe këta sportistë. Johnny, faleminderit shumë për gjithë intervistën, gjithmonë energji shumë e mirë të studio kur të kemi. Mirësia ime. Dhe shpresoj shumë që të dëshmojmë suksese të gjithë sporti që ju përfaqësoni, por gjithashtu dhe emrave që na përfaqësojnë arën ndërkombëtare. Shumë faleminderit. Mirë, vijojmë te në këtë moment, do ndjekim lajmet në 120 sekonda, ne kthehemi vetëm pas pak, qëndroni me ne.